Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Konsumoni një kokër vezë çdo ditë dhe do befasoheni nga ajo që ndodh zemrës dhe organizmit tuaj. Vezët mbartin vlera të jashtëzakonshme ushqyese për shëndetin e njerëzit. Dhe sipas informacioneve të Health.com, ato bëjnë pjesë në listën e 10 ushqimeve më të rëndësishme për organizmin. Një vezë përmban 9 aminoacide thelbësore dhe përmban shtyllën kryesore të proteinës. Këto aminoacide nuk prodhohen dot nga trupi. Vezët përmbajnë 6 gram proteine dhe gjysma e saj gjendet te bardha e vezës. Ato janë të pasura edhe me ushqyes. Një vezë vetëm ofron proteina cilësore, por edhe vitamina dhe minerale të dobishme. Këto përfshirë seleniumi, fosfori, vitamina B12 dhe antioksidantët, të cilat i mbajnë qelizat e shëndetshme. Vezët ulin trigliceridet. Niveli trigliceridëve duhet jetë i ulët për një shëndet më të mirë. Vezët, veçanërisht ato të pasur me acide yndyrore omega-3, duket se kanë aftësinë të ulin nivelin e trigliceridëve. Vezët ulin gjasa të shfaqjes së ishemis. Studime sugjerojnë se një vezë në ditë ulë rrezikun e ishemis. Sipas një studimi të cilit i referohemi, njerëzit që kanë një vezë në ditë janë në 30% më pak të rrezikuar nga vdekja e parakushme si pasojë e ishemis. Vezët janë të mira për shëndetin e zemrës. Njerëzit që kanë vezë rregullisht janë më pak të rrezikuar nga sëmundjet e zemrës. Ato vuajnë nga diabeti tipi 2 dhe kanë një zemër më të shëndetshme pa një regjim ushqimor ku përfshihen edhe vezët. Studimet konfirmojnë se njerëzit që kanë një vezë në ditë janë më pak të rrezikuar nga sëmundjet e zemrës. Vezët janë gjithashtu të mira edhe për ngopjen më të shpejtë të trupit. Njerëzit që kanë vezë në mëngjes ndihen më të ngopur gjatë gjithë ditës, por llogaritje shkencore tregojnë se personat që kanë vezë në mëngjes marrin 130 kalori më pak në drek. Vezët janë të mira për shëndetin e syve. Antioksidantët e vezëve mbrojnë shëndetin e syve dhe parandalojnë sëmundje të ndryshme. Antioksidantët gjenden edhe te barishtet, por vezët janë një burim i mirë falë yndyrës dhe lehtëson përthithjen e tyre. Vezët janë të mira për një mendje të mprehtë. Vezët përmbajnë vitaminën D, e cila mirëmban shëndetin e trurit dhe konsumin i tyre vazhdimisht përmirëson edhe qelizat nervore. Për më tepër, vezët përmbajnë kolin, një vitaminë veçanërisht e shëndetshme për trurin. Nëse hani dy vezë në ditë, trupi juaj merr mjaftueshëm nga këto lëndë ushqyese. Mungesa e kolinës shkakton edhe këputje edhe të flokut tuaj. Vezët janë një ushqim i lirë dhe konsumohen nga njerëzit në mbar botën. Megjithatë, ekzistojnë lloje të ndryshme të vezëve, ku vezët e bulës janë më të konsumuara. Vezët përmbajnë vitamina dhe minerale, të cilat janë të rëndësishme për një dietë të shëndetshme dhe të ekuilibruar. Vitamina A përmirëson shëndetin dhe pamjen e lëkurës, sistemin imunitar dhe shikimin. Vitamina B tek veza përmirëson efikasitetin e energjisë, rrit nivelin e rruazave të kuqe, përmirëson shikimin dhe punën e sistemit nervor. Vitamina B5 përmirëson shfrytëzimin e energjisë dhe funksion njohës. Vezët janë mjaft të shëndetshme për organizmin. Vezët ndihmojnë në ndërtimin e muskujve. Vezët janë një burim i shkëlqyer i ruajtjes dhe punës së shëndetit të muskujve dhe ngadalësimit të shpejtë në të cilën humb masa e muskujve. Vezët përmbajnë vitamina dhe minerale, të cilat janë të nevojshme për funksionet të duhura të qelizave të trurit dhe atyre nervore. Nivelet ekuilibruara të energjisë do të jenë më të mëdha. Vezët përmbajnë vitamina dhe minerale, të cilat janë të nevojshme për trupin, ashtu që qelizat të sigurojnë burime të qëndrueshme të balancuara të energjisë. Vezët përmbajnë vitaminën A, B12 dhe selen. Janë dëshmuar se mund të përmirësojnë funksionet e sistemit imunitar. Kolina luan një rol të rëndësishëm në parandalimin e sëmundjeve të zemrës, sepse mund të zvogëlojë nivelin e homocisteinës, një aminoacid që është i lidhur me rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Përbërjet ushqyese të vezëve kontribuojnë në një dietë të shëndetshme dhe të balancuar të grave shtatzana dhe parandalojnë çrregullimet e lindura. Luteina dhe zakanthina ndihmojnë në parandalimin e degenerimit makular, sëmundjeve të syrit, që janë shkaku kryesor i verbimit. Proteina me cilësinë të lartë të veza ndihmon në ruajtjen e peshës së shëndetshme, sepse zgjasin ndjesinë e ngopjes. Vitaminat dhe mineralet që gjeni të vezët përmirësojnë shëndetin dhe pamjen e lëkurës. Ato gjithashtu ndihmojnë në parandalimin e plakjes së parakushme. Sistemi i fortë imunitar gjithashtu kontribon në një pamje më të shëndetshme dhe më të bukur, ndërsa vezët forcojnë sistemin imunitar dhe përmirësojnë gjithashtu edhe sistemin tuaj shëndetësor.
Vezët janë përbërësi kryesori një mëngjesi të shëndetshëm. Një nga mënyrat më të zakonshme të konsumit të vezës është sigurisht përgatitja e saj në formën e zjerë. Por cilat janë vlerat e vezës së zjerë dhe çfarë ndodh organizmit kur e konsumoni në këtë formë? Njihuni me përfitime shëndetësore të vezës së zjerë dhe ndikimin e saj në organizëm, sipas Healthline. Vezët përmbajnë 210 mg kolesterol. Zjerja konsiderohet mënyra më e mirë për të konsumuar vezët, kjo për shkak të përfitimeve të larta ushqyese që do t'i japë organizmit tuaj. Vezët janë një mundësi shumë e mirë për të rritur vlerat shëndetësore të trupit, dhe si e tillë ajo mund të përmirësojë vigjilencën e shëndetit. Zakonisht, zjerja është mënyra më e sigurt sepse yndyrnat që përdoren në skuqje do të rrisin kolesterolin në organizmin tuaj. Ekspertët thonë se vezët janë të mira për shëndetin, dhe një i rritur mund të hajë një vezë në ditë pa u shqetësuar shumë për kolesterolin. Ngrënia e vezës në mëngjes si pjesë e regjimeve të kujdesshme shëndetësore ju ndihmon që të humbisni në peshë. Vezët janë të pasura me yndyrna të mira. Vezët e zjera ndihmojnë krijimin e yndyrnave të mira, të cilat ndihmojnë. Këto yndyrna të shëndetshme për shëndetin e zemrës ndikojnë gjithashtu në rregullimin e insulinës në gjakë e përjedhojnë nivelin e sheqerit në gjakë. Vezët e zjera natyralisht përmbajnë nivele të larta të proteinës. Organizmi ka nevojë për protein në forcimin e muskujve, por mbi të gjitha proteina ndihmon të gjitha organet e trupit të mundësoj, organet e trupit dhe një strukturë të posaçme mbrojtëse për muret e qelizave. Një nga vitaminat më të rëndësishme të veza është vitamina A. Kjo vitaminë është thelbësore në ndihmën që ofron retinës së syrit në thithjen e dritës, mbron membrana dhe ulë riskun e prekjes nga dobësimi i shikimit dhe verbëria. Vezët e zjera janë të pasur me vitaminën D, vitaminë e cila është e rëndësishme për kockat dhe dhëmbët e fortë gjithashtu. Vitamina D mundëson kockave thithjen e kalciumit dhe rregullon nivelin e kalciumit në gjak. Ky proces garanton që skeleti i trupit të marrë sasinë e duhur të kalciumit. Vezët e zjera mund të kombinohen me sallat, me spinaq, me patate, me pulë, me peshk, si një element i domosdoshëm i një ushqyerje të shëndetshëm. Vezët janë një burim i proteinës cilësore, ndërkohë që përmbajnë 13 vitamina dhe minerale thelbësore, së bashku me acidet e nevojshme omega-3 dhe antioksidante. 60% e proteinës të cilësisë së lartë mund të gjendet te bardha e vezës, ndërsa e verdha e saj përmban pjesën tjetër, së bashku me yndyrnat e shëndetshme jetike, vitaminat, minerale dhe antioksidantët. Të gjitha përbërësit kontribuojnë gjithashtu edhe në një organizëm më të mirë. Vezët konsiderohen gjërësisht si një burim i vlefshëm i proteinës cilësore. Proteinat janë në bloqe ndërtuese të jetës, thelbësore për fuqinë dhe riparimin e muskujve dhe të indeve, dhe një vezë vetme ofron 6.3 gram protein. Avantazhi fuqishëm i proteinës në vezë lidhet me faktin se vezët përmbajnë të 9 aminoacide thelbësore, në një sasi të mjaftueshme për të mbështetur rritjen efektive të muskujve, rikuperimin dhe mirëmbajtjen. Vezët përmirësojnë nivelin e kolesterolit të mirë. Vezët ndihmojnë në rritjen e niveleve të lipoproteinës me dëndësi të lartë ose kolesterolit të mirë, siç njihet zakonisht HDL-ja. Dhe kjo është një arsye pse vezët janë gjetur se kanë pak ose as pak efekte të rrezikshme të sëmundjeve të zemrës. Edhe lipoproteina me dëndësi të ulët ose kolesteroli keq mund të rrezikojë shëndetin e zemrës. Vaktet e pasura me yndyrë të ngopur me yndyra trans, siç janë ushqimet e skuqura thellë, janë fajtorë kryesor që bëhet fjala për rritjen e nivelit të kolesterolit të keq. Të verdhat e vezës janë një pjesë e vogël e ushqimeve që përmbajnë natyrshëm vitaminën D, me gati një të katërtën e të gjitha të rriturve, të cilët vuajnë nga mungesa e kësaj vitamine, atë mund ta zëvendësojnë duke marrë kryesisht vezën. Një dietë e ekuilibruar mund të ndihmojë gjithashtu në mbështetjen e sistemit tuaj të sistemit tretës praktikave më të mira të shëndetit mendor, duke reduktuar kështu ndikimin e simptomave dhe duke optimizuar performancën më të madhe. Duhet bërë gjithashtu se veza mund të kombinohet edhe me produkte të tjera ushqyese për të marrë vitaminën B2, B12, hekur, kolin, tripofan që janë gjithashtu të lidhura me ndihmën e reduktimit të rrezikut të ankthit, simptomave të depresionit dhe ndihmën më të mirë të gjumit. Vëmendje:
Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tuaj.